Fëmijët e pavaksinuar prej sot nuk pranohen në kopshte. Ministri Demiri thot se situata është e ndjeshme, prandaj duhet të vaksinohen fëmijët. Një kompani me kapital rus tentoi të marrë tenderin për pajisje specifike të mbrojtjes në Maqedoninë e Veriut. Kristian Mickoski dhe Dimitar Kovacevski do të përballen në zonën zgjedhore numër 1. Sekretari i përgjithshëm i OKB-s tha se Ramazani është arsye për armpushim humanitar në Gaza. Turqia po tenton të siguroj unitetin mes palestinezëve. Përshëndetje shikues të nderuar, jemi me lajmet në televizionin Shenja. Inspektorët do të intensifikojnë kontrollet në çerdhe për të mos lejuar fëmijët të pavaksinuar. Ministri i Shëndetësisë Ilir Demiri deklaroi se kontrollet do të fokusohen tek vaksina kundër kollës së keqe për shkak të përhapjes së sëmundjes. Vendimi në formë të shkruar për të mos pranuar fëmijë të pavaksinuar do të zbatohet prej sot. Situata është mjaft e ndjeshme dhe nuk ka asnjë justifikim, deklaroi ministri Demiri, i cili sqaroi se edhe më herët ka pasur inspektime në përkopshte. Fëmijët e pavaksinuar duhet të kthehen nga kopshtet. Situata është mjaft e ndjeshme dhe nuk ka asnjë justifikim. Kështu deklaroi ministri i Shëndetësisë Ilir Demiri, i cili tha se në të gjithë territorin e Maqedonisë së Veriut do të kryen kontrole të intensifikuara nëse fëmijët në çerdhe janë të vaksinuar apo jo, veçanërisht me vaksinën DTP, pasi kohëve të fundit janë shtuar rastet e kollës së keqe. Jo vetëm në territorin e qytetit të Shkupit, ku është shpallur gjendje epidemike, por në të gjithë territorin, në nivel shtetëror do të ketë inspektime të jashtëzakonshme dhe do të kërkojnë në çdo mënyrë se të vaksinojnë ata që nuk janë të vaksinuar. I pyetur nëse masa për mospranimin e fëmijëve të pavaksinuar në çerdhe është e vonuar, duke qenë se ka kaluar gati një muaj nga rekomandimi i kësaj mase nga Komisioni për Sëmundje Infektive, pas shpalljes së epidemisë së kollës së keqe. Demiri tha se propozimi komisionit është të zbatuar edhe më parë. A oficializacija so dokumente od deneska? Zyrtarisht me dokumente është prej sot, për ne nuk funksionojnë vetëm me urdhër të shkruar. Do më thëmë, prej më herët është filluar të procesohet dhe kam pasur edhe deklarata publike, se duhet të kthejnë ata fëmijë që nuk janë të vaksinuar. Nga sot, Inspektorati Shëndetësor Sanitar dhe Shtetror do të nisë inspektimet e jashtëzakonshme dhe nxjerrjen e vendimeve për ndalimin e pranimit në kopshte të fëmijëve të cilët nuk janë plotësisht të imunizuar me vaksinën DTP. Gjithashtu, personat përgjegjës në institucionet parashkollore duhet të përgatisin listën e të gjithë fëmijëve të pavaksinuar. Deri më 7 mars janë regjistruar 173 pacient me koll të keqe, 151 prej tyre vetëm në Shkup. Sipas autoriteteve, situata në Maqedoninë e Veriut në dallim prej rajonit është më stabile. Një kompani me kapital rus ka bërë përpjekje të futet në Ministrinë e Mbrojtjes përmes pjesëmarrjes në një tender që lidhet me pajisje të ndjeshme. Sipas informatave të Ministrisë së Mbrojtjes, bëhet fjalë për një kompani të regjistruar në një vend antar të BE-s dhe ka qenë në mesin e tre prej atyreve që janë paraqitur në tender. Ministria e Mbrojtjes Slovjanka Petrovska tha se shërbimet e inteligjencës në vend kanë zbuluar se bëhet fjalë për një kompani me kapital rus, para se procedura e furnizimit publik të vijë në fazën kur bëhet kontrolli i sigurisë i pjesëmarrësve të tenderimit. Ishte indicative për shkak se fazën e parë që kaloi oferta kësaj firme ishte afërsisht e njëjtë me dy të tjerat. Megjithatë, në fazën e dytë ofruan çmim më të ulët për rreth 50% dhe kjo vërtetoi dyshimet se duan që të marrin tenderin me çdo çmim, tha Slavjanka Petrovska. Ajo sqaroi se nuk ka bazë për vepër penale, por duhet të ngrihet niveli i sigurisë së shtetit. Zgjedhjet e dy fishta në Maqedoninë e Veriut do të jenë temë diskutimi mes përfaqësuesit të posaçëm të Departamentit Amerikan të Shtetit për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar dhe të kancelarit të OSBE-s ODHR. Nga periudha 10 deri më 18 mars, Escobar do të vizitojë edhe Kosovën, Malin e Zi dhe Belgjikën.
Zgjedhjet e dyfishta në vendin tonë do të jenë tem diskutimi mes përfaqësuesit të posaçëm të Departamentit Amerikan të Shtetit për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, dhe të kancelarit të OSB Odihrit. Siç kanë njoftuar nga Dash, Escobar po qëndron në Austri dhe me përfaqësuesit e OSB Odihrit, përveç zgjedhjeve në RMV do të bisedojë edhe për zgjedhjet në Serbi. Nga periudha 10 deri 18 mars, Escobar do të vizitojë edhe Kosovën, Malin e Zi dhe Belgjikën. Vizita e tij do të konfirmojë përkushtimin e SBA-s ndaj vendeve të Ballkanit Perëndimor në përpjekje për integrim euroatlantik dhe bashkëpunim më të thellë rajonal, kanë thënë nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Në Kosovë ai do të takohet me liderët qeveritar kosovar, shoqërinë civile dhe komunitetet serbe të Kosovës, për siç thon nga Dash, të nënvizuar mbështetjen e vazhdueshme të SBA-s për dialogun e lehtësuar nga BE-ja për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Përfaqësuesi i posaçëm amerikan do të mbajë takime edhe për ndikimin e rregullativave të Bankës Qendrore në Kosovë dhe do të kërkojë hapa për të siguruar se nevojat e qytetarëve të Kosovës janë plotësisht të kënaqshme dhe pa asnjë ndërprerje. Gjatë vizitës në Belgjikë, Escobari do të takohet me përfaqësuesin special të Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak dhe përfaqësues të tjerë të BE-s dhe NATO-s për të biseduar për hapat për promovimin e reformave që do të sjellin paqe të qëndrueshme, stabilitet dhe prosperitet në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Kryetari VMRO DPMNE-s Ristian Mickoski do të jetë bartës i listës së VMRO-s në njësinë zgjedhore numër 1. Në njësinë zgjedhore numër 1, bartës liste do të jetë edhe kryetari i LSDM-s dhe ish kryeministri Dimitar Kovacevski. Në zgjedhjet parlamentare të 8 majit, kryetari i VMRO DPMNE-s Ristian Mickoski do të jetë bartës në njësinë zgjedhore numër 1. Mickoski bëri të njohur pesë bartës të njësive zgjedhore. Ai deklaroi se sipas planit të aktiviteteve, më 31 mars është dita e parapar për promovimin e listave të kandidatëve për deputet dhe më 2 prill përfundon afati. Kështu këto 2-3 javë thotë se do të jetë gjithçka më e qartë. Në njësi zgjedhore numër 1 do të jem unë, këtë kam thënë. Në kryetari Mishalovski do të jetë bartës në njësi zgjedhore numër 2. Në njësi 3 do të jetë deputeti Dragan Kovacki. Në njësi zgjedhore numër 4, Aleksandr Nikolovski. Në njësi zgjedhore 5, ende nuk kemi sjellur vendim. Dhe në njësi zgjedhore 6 do të jetë Dafina Stojanovska, deputete nga Gosivari dhe antare komunitetit ekzekutiv të VMRO të PMNS. Zhvillimi i arsimit, libra shkollor për të gjithë, paga për të gjithë punëtorët sipas marrëveshjes kolektive. 1% e brutoprodhimit vendor do t'i kushtohet shkencës dhe projekte kapitale. Këto janë pjesë e premtimeve të programit të VMRO DPMNE-s që i kanë shpalosur në takimi me qytetarët gjatë fushatës jo zyrtare. Fushata zyrtare e zgjedhjeve parlamentare fillon më 18 prill. Në njësinë zgjedhore numër 1 bartës liste do të jetë edhe kryetari i LSDM-s dhe ish kryeministri Dimitar Kovacevski. Ministria e Punëve të Mbrendshme nga sot ka nisur me mënyrën e re të dhënjes së letërnjoftimeve për banorët e Shkupit. Analiza e suksesit të dorëzimit të letërnjoftimeve në adresën e vendbanimit të qytetarëve në territorin e qytetit të Shkupit është konstatuar se ajo është e pakompletuar, jo gjithëpërfshirëse dhe e pamjaftueshme efikase, ndërsa në të njëjtën kohë nuk e ka efektin e dëshiruar si te qytetarët ashtu edhe te punonjësit e policisë, të cilët ishin përgjegjës për shpërndarjen, thuhet në njoftimin. BPB-ja informon se nga sot fillon procesi i ri dhënjes letërnjoftimeve në hapësirat e stacioneve policore kompetente vendore sipas vendbanimit të qytetarit të shënuar në letërnjoftim. Çdo qytetar do të mund të qaset në çdo kohë të ditës, çdo ditë të javës për të marrë letërnjoftimin e përfunduar. Prokuroria Themelore Publike në Manastir ka njoftuar se një 21 vjeçar gjatë muajit gusht do të deri në dhjetor të vitit 2023 dyshohet se ka dhunuar në mënyrë të përsëritur një vajzë 14 vjeçare. Akti i dhunës ka ndodhur në një banesë në rrugën Prilepska në Manastir. Sipas njoftimit, Prokuroria Themelore Publike e Manastirit ka lëshuar urdhër për hapjen e hetimeve ndaj të dyshuarit, i cili siç thuhet akuzohet për veprën e vazhdueshme dhunimi fëmijës nga neni 188 paragrafi 1 lidhur me nenin 45 të kodit penal. Në periullën nga gushti deri në fund të dhjetorit 2023, dyshuari në një banes në rrugën Prilepska në Manastir në disa raste ka kryer akte seksuale ndaj një vajze 14 vjeçare, thuhet në njoftimin e prokurorisë.
Prokurori kompetent nga gjykata themelore në manastir ka kërkuar që të dyshuarit i caktohet masa e paraburgimit. Policia për një dit ka shqiptuar 720 dënime për shoferet të cilet kanë lëvizur me shpejtësi më të madhe se ajo e lejuara. Ministria e Punëve të Mbrendshme informoi se 8 shofer kanë qarkulluar me shpejtësi mbi 70 km në orë më tepër se shpejtësia e lejuar. Ministria e Punëve të Mbrendshme njoftoi se vetëm në 24 orët e fundit, në gjithë territorin e Maqedonisë së Veriut, policia ka shqiptuar 720 dënime për shoferët të cilët kanë lëvizur me shpejtësi më të madhe se ajo e lejuara. Jan sankcionuar 720 shofer, prej tyre 62 kanë qarkulluar me shpejtësi mbi 50 km në orë nga shpejtësia e lejuar, kurse 8 shofer kanë qarkulluar me shpejtësi mbi 70 km në orë nga shpejtësia e lejuar. Po ashtu, siç njoftoi nga MPB, është konstatuar se 378 shofer e kanë tejkaluar shpejtësinë e qarkullimit në vendet e banimit, kurse 362 shofer jashtë vendeve të banimit. Nga MPB informojnë se kontrollimet e përforcuara në trafik do të vazhdojnë edhe në ditët në vijim, ndaj ata apelojnë deri te të gjithë pjesëmarrësit në komunikacion të përmban rregullave dhe rregullorëve me qëllim të arritjes së sigurisë në rrugë. Në prag të zgjedhjeve presidenciale dhe parlamentare, shoqata inxhinierëve pyet nëse janë marrë të gjitha masat e sigurisë dhe informacionit për të siguruar një proces të qetë zgjedhor. Shoqata i ka dorëzuar kërkesë Ministrisë së Shoqërisë Informative dhe Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, ndërsa e ka njoftuar edhe kryetarin e shtetit dhe prokurorinë. Shoqata e inxhinierëve të Republikës së Maqedonisë së Veriut kërkon informacione nga organet kompetente se çfarë po bëhet për mbrojtjen e institucioneve shtetërore, përfshirë Komisionin Shtetëror të Zgjedhjeve, i cili ishte cak i sulmeve kibernetike, ndërsa sulmi i fundit, siç thon ata, është në Mepso. Duke u nisur nga fakti se në mes viteve 2021 dhe 2022, sulmet kibernetike kanë shënjestruar 7 institucione publike, veçanërisht faqet e internetit me domenin zyrtar qeveritar gov.mk dhe me që kemi zgjedhje të dyfishta, shoqata e inxhinierëve ka kërkuar nga Ministria e Shoqërisë Informatike dhe Administratës, Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve, si dhe nga Kryetari i Shtetit dhe Prokuroria Publike, sa janë marrë masat të sigurisë. A janë marrë të gjitha masat e sigurisë e informacionit për të mbrojtur institucionin shtetërore nga sulmet e reja të mundshme, veçanërisht duke krijuar kopje rezervës të dhënave dhe duke i ruajtur ato në disa lokacione të ndryshme dhe duke përmirësuar dhe mirëmbajtur rregullisht zgjidhjet softuerike të sistemeve të informacionit? A janë marrë të gjitha masat e sigurisë e informacionit për të siguruar një proces të qetë zgjedhor? Nga atje thonë se më 15 korrik të vitit 2020, gjatë zgjedhjeve të parakoshme parlamentare, është sulmuar faqja zyrtare e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve. Më tetë shkur të vitit 2023, sistemi informacionit të fondit të sigurimeve shëndetësore. Dhe se këtë dit jemi dëshmitar të një sulmi të ngjashëm kibernetik ndaj të dhënave në Mepso. Ky ishte lajmi fundit për këtë edicion informativ. Faleminderit për vëmendjen. Bashkë miru pafshim në edicionin e radhës.